Ora. Po kjo jo nuk e nuk e besoj që ka thonë ata. Po shoqëtimi i ka pas. Nëse vjen prej dy palëve e dim që jemi në rregull. Normal, nuk i fusun në zjarë durët për kërkon, edhe nuk i kom borxhën asë qeveris, asë opozitës, dhe me thonë ja pafshin hajri nëse kanë vjedhë, krejt në burg i pafshin, apo dhe të tjetër të qka. Jo, veç përdu me i pytë shikust, a besoni se ka korupcion në qeverin Kurti, e qam keni thonë jo? A ka, as ka? Opa, opa. 6.220 vota. 58% po dhojnë jo s'ka, 3.608. Po, 42%, 2.612. 6.220 vota kanë ardhë në... Ama, është vesh përceptim këtë. Përceptim. Se edhe që vëritë ka një më dhëshë në përceptim, po e në bërë përceptimit kryonë, që shë më thonë, raportet. Qëta qytetarë, mësë janë zgjatim. Që të zgjatime janë, mësë janë zgjatime. 42% në të qeverive të kalume të garantoj. Është të pozita, bre? Është të pozita. Jë zgjatime, janë zgjatime. Visani Meri, falemderit që kënë debat pjus. Falemderit shumë Dardan Gashi, kënënësimit pasë në debat pjus. Falemderit shumë Imer Mushkolej. Falemderit për prezencë. Falemderit shumë Dibran Hoxha, Ylli Hoxha. Kënënësimit pasë në argumentimet të tila si video numër veç edhe njerë përdu me ndëgju. Nëse ka mundësi me lëshu fotografim, bip fotografi ju lutëm. Është video numër 13 edhe njerë. Përdu me përmbyllë me qëta e na përdu me kesh pak. Në vitin 2023, fjala korupcion në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit përmendet 12 herë. Në vitin 2019, ka qenë 24 herë përmendur. Do me thonë, si pas raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit, nëse shikojmë në suaza kuantitative, ka përgjysmim së paku. Dhe ne mirë presim këtë vlerësim, pra që së paku është dërësuar se ka përgjysmim të korupcionit. Me gjitha të, Nëse hymë edhe në cilësi pastaj, faleminderit të ndëruar deputet, nëse hymë edhe në cilësi pastaj dhe analizojmë fjalët dhe fjalit se çka është shkruar aty, e shojmë që në disa raste edhe vetë raportusi, ose kushdo që ka hartu raportin, kushdo që ka marrë pjesë në hartim të raportit, ka ra prej edhe dezinformatave të medjave të cilat pra ende janë pjesë e gardës së vjetër, e madje edhe disa shëshrive, organizatave të shëshrisë civile që maskohen si të tila, por në fakt janë përfaqësues apo zgjatime të gardës së vjetër. Natën e mirë.